Rruga që të çon për të tregu kryesor i frutave perimeve, i njohur si Abaz Çelkupa, nga dita e djeshme qëndron e bllokuar në hyrje të saj. Shkak janë përpunimet që do të kryen. Mungesa e transparencës dhe informacionit është e dukshme pasi në të gjithë këto hapësirë mungon tabela informuese, ndonse është një detyrim ligjor. Bllokimi në hyrje i këtij segmenti rrugor ka krijuar jo pak problematika në qarkullimin e automjeteve, që për hir të së vërtetës nuk janë të pakta në Durres. Kaosi dhe trafiku janë shtruar në pjesë të përditshmërisë në qytet. Sa të fundit që i marrin vesh se çfarë po ndodh, janë taksapaguesit që gjenden përpara fakteve të kryera. Televizioni Adrianet ju drejtua ndërmarrjes rruga për të kuptuar se për cilin investim bëhej fjalë. Por ky institucion sqaroi se nuk janë punime që do të kryhen nga kjo ndërmarrje, por nga një firmë private. Ndërkaq, televizioni Adrianet ju drejtua edhe autoritetit vendor, por nuk ka marrë ende një përgjigje. Adrianet mbetet në pritje të një përgjigje nga bashkia e Durrësit, që ka përgjegjësinë të shpjegojë situatën e krijuar. Ndërsa hyrja e rrugës vazhdon të jetë bllokuar, duke shtuar në listë edhe një tjetër çudi shqiptar.